Kristian Cenaj, 30 vjeç, është autori i vrasjes së 16-vjeçarit Marenglen Gjonaj në maj të vitit 2015 për një Rolex dhe varse floriri. Nëna e viktimës prej vitesh dyshonte se autori ishte kristiane, por ajo nuk ishte prova mjaftueshëm. Megjithatë, pas zgjedhjes së eshtrave u konfirmua nga policia se Kristian Cenaj ishte vrasësi që ishte treguar i kujdesshëm gjithë këto vite duke mos rënë në sy. Pas krimit të dyshuar, Kristian Cenaj ishte fejuar dhe vijonte jeton sa në Shqipëri, sa në Itali. Gjithashtu ai shkonte shpesh në kishën e Laçit dhe ndiste qirin. Por për çfarë lutej vallë Kristian Cenaj? A plinte dot i qet? Kujtojmë se pjesë nga eshtrat e Marenglenit u gjetën vetëm së punë në një ferr. Pas zgjedhjes së eshtrave, analizave të ADN-s, u zbulua dhe autori përmes qelizave telefonika.